Në ditën e veteranëve, presidenti Donald Trump vuri një kuror me lule në varen e ushtarit për njohë, në varezat komtare të Arlingtonit, ndërsa presidenti i zjedhur Joe Biden vizitoj memorialin e të rëndve në luftën e kores që ndodhet në Filadelfia. Si Zoti Trump, ashtu dhe Zoti Biden nuk përnas një komend. Zoti Trump refuzon të pranoj rezultatin e zjedheve presidencialet të trenëntorit që parashikon Zotin Biden si fitues. Në një postim në Twitter, presidenti shkruante, ne do të fitojmë. Me fitoren e Zotit Trump në shtetin e Alaskës, sa i ka të shmët 217 vota elektorale, ndërsa Zoti Biden 279. Për të shpadru fitues, një kandidati i duen minimalisht 270 vota elektorale. Numërimi nuk ka përfunduar e në tre shtete, Arizona, Georgia dhe Karolina në Veriot. Kras pa divet të ndryshme një gjorët, për e qitur atë shmë në disa shtete kyqe me pretendimin për manipulime me votat, Zyrtarët e fushatës së Zotit Trump kanë nisur një proces të ri gjyqësor që synon të bllokojë certifikimin e rezultateve të zgjedhjeve në Pensilvani. It është uh, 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 enough... e mundur që nëse kryojnë shumë të mnaj dhe hedhi mjaftu është më akuza e nëzisim pasiguri, ata mund të bindin potencialisht institucionet legislativet kontroluar nga republikanët të sektojnë një grupë rivalë antarështë kolegjit zjedhorë në kundështime rezultatin e votimit në atë shtetë. Këtë do t'ishtë një hap i erzakonisht ekstrem, do t'ishtë e vërtet një grusht shtetik kundër popullit Amerikan dhe një i procesit demokratik. Really uh, Ndërko, dy shtete po shkojnë drejtërinë në morimit, Wisconsin dhe Georgia with the margin being so close it will require Një rezultat kaq i ngushtë do të kërkojë një rinumërim të plotë me dorë në secilin qark. Kjo do të ndihmonte në krijimin e besimit. Do të kryejmë të gjitha në një, kontrollin, rinumërimin dhe rivlerësimin e votave. Ekipi elektorali i zotit Trump e përshëndeti vendimin. Drejtori i fushatës për komunikimin Tim Martag tha se ky është një hap i parë i rëndësishëm në proces për të siguruar që zgjedhjet ishin të drejta dhe se çdo votë lishme do të numërohet siç thaj. Deri më tani, asnjë nga paditë ligjorit, të ngritura nga zyrtarët e fushatës së Zotë Trump nuk kanë arritur të sigurojnë prova lidhur me pretendimin për mashtrime gjatë procesit numerimit, diçka që demokratët janë të deritur të theksojnë. Ka kaluar një javë dhe presidenti është ende në kërkim të dëshpëruar për prova për manipulim. Ai nuk do të gjej sepse nuk ekzistojnë. Edhe nëse Zotit Trump do të shënoj sukses me disa prej proceseve gjysore apo me kërkesat për rinë umërim, analistët thonë se kjo nuk ka gjasat për mbjus fitore në Zotit Biden. What... Duke të jërstueshëm për fundimin e cilin ka rritur media, si ajo e krau të majt apo e diath, is... se është të pëmundur që Zotit Trump të kompresoj deficitin me cilin për balet e shmë në shtetet kyqe si Pensilvania, Michigani, Wisconsin dhe Nevada. Wisconsin Si pas ligjit antarët e kolegjit zjedhore të zhdo shteti, duhet votojnë zhurtarisht për presidentin dhe nën presidentin në mesin e muajt djetorë.